Shëtitorja Taulantia e Durrësit, vendi më i dashur për dursakët, është i mbytur jo vetëm nga leshteriku, por edhe nga mbeturinë të tjera, të cilat i depozitojnë si deti, ashtu edhe njerëzit. Prej të paktën 6 muajsh, kjo shëtitore nuk i nënshtrohet asnjë operacioni pastrimi, duke bërë që brezi i rërës të zaptohet krejtësisht nga leshterikët dhe papastërtit. Prej më shumë se një muaj, kemi hyrë në stinën e ngrohtë, por kjo nuk mjafton që këtu të nisin ndërhyrjet për pastrimin e mbetjeve nga më të ndryshmet. Dikur në këtë territor, dursakët e vjetër bënin plazh, pasi brezi i rërës ishte i dukshëm, kurse sot nuk mund të kalosh kurse si këmbëzbathur për të bërë plazh, pasi papastërtit e shumëta kanë bllokuar komunikimin me detin. Por një tjetër dëm që i bëhet dursakëve është ai estetik, pasi imazhi i Durrësit, kryeqytetit të turizmit shqiptar, është ai që e paguan më së shumti faturën e kësaj indiference. Ako më më rëndë është situata e plazheve edhe më tutje, si që është plazhi i Curilave, i cili dita ditës pushtohet nga pirgje me plera dhe me leshterik.